Për herë të parë këtë vit bashkia Pogredis ka shtuar në listë edhe një festë të re. Ajo e festës së kulaçit dhe dollisë, e cila u mbajt në fshatin Selc me një shumë llojshmëri aktivitetesh, performanca muzikore, kulinari, gatime tradicionale të zonës ku nuk munguan edhe prodhimet pogredicare. Aktiviteti startoi me grupin e qendrës kulturore Lazgush Poradeci që dhuruan një shfaqje mbreslënëse për të vijuar me ansamblin e Mokrës apo edhe këngëtarët e tjerë të ftuar. Kryebashkiaku Ilir Xhakolli, prefekti i qarkut Korçë Dhori Spirollari përcollon fjalën për shëndetje të festës. Falenderoj edhe një herë organizatorët për promovimin që i bëjnë zonës së Mokrës dhe jam i bindur që në vitet e ardhshme këtë zonë do ta gjejmë gjithnjë më të bukur dhe jam i bindur gjithashtu që kjo traditë do të vazhdoj me vite me radhë. Është zgjedhur një vend i veçantë, një vend simbolik, simboli i Mokrës, i trashëgimisë kulturore. Jemi këtu, si që thonë, dhe unë i besoj asajmi 90% të studiusve mbi qytetin e lashtë të Pelionit. Këtu janë varet mbretërore i lire dhe tradita vazhdojnë. Këtu janë djemët dhe vajzat mokrare që kaj shumë kanë kontribuar në zhvillimin dhe përparimin e vendit. Në këtë ditë feste nuk kishte si të mungoni rakia dhe kulaçi që sipas banorëve të kësaj zone mbeten pjesë e traditës që do pasohet brez pas brezi, pranë sofrës dhe zjarrit të traditës mokrare. Duke qenë në Selc nuk kishte si të mos vizitoje edhe varret monumentale që ndodhen rreth një kodre, historinë e tyre prezanton Froseda Tola. Jam e sigurt që këta njerëz do vinë sërish. Ta vetë do të njoftoj njerëz të tjerë për të ardhur, kështu që kjo është një mënyrë jashtëzakonisht shumë e mirë e promovimit të këtij siti arkeologjik, jo vetëm në krajinën tonë, po edhe në gjithë Shqipërinë. Kështu që është besoj ndoshta ndër shanset më të mira që ka pas ndonjëherë ky sit arkeologjik për të promovuar. Festa e kulaçit dhe dollisë do të vazhdojë edhe ditën e diel plot dollirë, zjarrit e sofrës e gatimeve të shijshme tradicionale.